opozita mund të ketë 100 meta. Berisha që për të përgjigjur drejt për drejt e pa bishtuar. Berisha i larguar me 1 milion vota në 2013. Berisha që mbajti kryesori, problemi im kryesor me Berishën, domethënë është që sot zoti Basha që ka mbajtur zoti Basha, ë, ka ndikuar që zoti Basha të rinte me 4 zgjedhje të humbura, të rinte në krye të Partisë Demokratike. Problemi është që nëse do ta hapim panoramën dhe do ta shikojmë pikturën gjër, do të shikojmë se në shtator 2020, në maj 2021, shpallet, kemi shpallje non grata të zotit Berisha. Një shpallje non grata e gabuar. Pse? E lobuar, si që kanë dalë faktet sot, me Gonigal loboj për kundër zotit Basha, të njëtat instrumenta kjo qeveri ka përdorur edhe për zotin Berisha. Për qëse? Për çfarë opozitën? Po pse? Zotit Berisha në të kohë ka qenë thjesht një deputet, nuk drejton të Partinë Demokratike, drejtoj nga zoti Basha. Po sigurisht që ishte faktor kryesor. Sigurisht që ishte faktor kryesor. Sigurisht që ishte faktor kryesor. Pra, shpallja non grata, e gabuar. Pse nuk shpallet zoti Rama? Pse nuk shpallen të tjerët? Sa të gjitha arsyet e shpalljes non grata të zotit Berisha janë, i qëndrojnë si një kostum i qepur për të gjithë. Për të gjithë liderët, pse nuk i vërteton zoti Berisha të gjitha ato për të hedhur poshtë edhe këtë statusin non grata edhe gjëra të tjera? Pse nuk u paraqit zoti Berisha? Akuza duhet ta vërtetoj. Akuza duhet ta vërtetoj. Në gjykat. Akuza i na duhet të vërtetoj akuzën. Domethënë prova duhet t'i japi akuza. Pra vazhdojmë. Pastaj për çfarë e Partisë Demokratike, siç u thash. Zgjedhjet pa vul, pa logo, pa financime, spaku që vetëm e tim e bën e çon arespie, nuk çon autorizimin për të nuk bën kërkesën në kuvend për të marrë autorizimin e zotit Berisha, nuk ke prova kur paraqet. Pra besoni se spaku ka funksionuar me dy standarde në raport me zotin Berisha. Patjetër. Është jetuar dhe është në arrest shtëpi. Nuk ka akuzë, nuk është pyetur asnjëherë. Shkojnë dy prokurorët e spaku në kuvend dhe ne nuk kemi asnjë provë të paraqitur nga ta. Pra, kur më thoni, do të them po kjo opozitë. Kthehemi prapë në fillim të muhabetit. A ka probleme të veta? Qindra probleme. Ne po themi, unë mendoj kush është shkaku. Kush e ka çuar këtë opozitë në këtë pikë? Kush e ka çuar? Përveç problemeve që ka. Ne sot kemi të qartë një luftë për azgjësimin e saj. Si mbahet vula sot? Si mund të mbahet vula sot? Peng. Kaq. Domethënë, s'ka studio, s'ka moment që nuk diskutohet që zyrtarisht Partia Demokratike të jetë e qartë. U ndan lekët dje, u ndan financat. 1 miliard lekë të vjetra i dhan PD-s së Vulës. Çfarë kuptimi ka? Zero mori PD-ja e rithemelimit. Çfarë kuptimi ka? Kjo nuk është luftë, kjo nuk është dobësim, kjo është sepse si po të mbahemi letrave, një pjesë kryesore e financimeve të Partisë Socialiste, zoti Rama, gjithë mbështet, janë këto para. Po kjo partia, opozita tjetër, që do ta sfidoj këtë, se kjo është për të sfiduar këtë, është alternative saj, me çfarë financash? Me çfarë financash? Po pse bëhet kjo? Pse mbahet vula sot? Sot të ditin gjithë, pse mbahet vula sot? Pse bëhet cirku dhe karuzel? Për ta mbajtur opozitën e për çfarë? Për t'ia dhënë, për ta mbajtur atë pjesë që nuk ka elektorat, duke dhënë vulën dhe pjesa që ka elektorat, ta kesh në ilegalitet. Kaq. E për ta mbarë mbajtjen e televizionit. Meqense jemi këtu tek opozita, rrezikon shumë shkurt, të lutem, se kam dhe një pyetje tjetër. Rrezikon Partia Demokratike Zyrtare e drejtuar nga zoti Basha ta zgjësohet, të zhduket, ta quajmë kështu, nuk e di, s'kam një term tjetër. Edhe kur e bëj këtë pyetje i referohem faktit që edhe dy deputet të tjerë brenda grupimit të zotit Basha janë në diskutime sipër për të kaluar nga rithemelimi. Ka gjasa që mund të zhduket si grupim? Domethënie politike zoti Basha nuk ka. Edhe atë flamur ose kart që kishte për të marrë një pjesë të demokratëve që mendonin se atuja e vetme për ta ishte alianca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe ajo ra mbas vizitës fundit Blinken, i cili nuk e takoi zotin Basha. Ky ishte lajmi, më themi, ndër
lajmet kryesore të asaj vizite, pra nuk e ka, domethënie politike nuk ka, mbështetje elektorale nuk ka, dhe dëmi që, ndërkohë, këto të gjitha nuk e ka, dëmi që po i bën përçarjes së opozitës është i madh, dhe për mua ajo do të vazhdoj të jetoj për sa kohë të jetë në fuqi plani për asgjësimin e opozitës në bashkëpunim me kryeministrin. Arion, faleminderit, më duhet ta mbyll, nuk kemi shumë kohë në dispozicion. Kënaqësi të kisha në studio. Mirë, kemi përfunduar këtu bisedën, kemi ardhur në fund. Vjeni të qëndroni me News 24. Faleminderit që na ndoqët.